Mirëserdhët të dashur miq, jemi drejt për së drejti në ekranin e Top Channel. Në episodin tashmë 83 të programit Art Kan kam kënaqësinë që t'ju mirëpres edhe këtë të shtunë, si gjithmonë në këndin ton të artit, në programin ton që tashmë prej 3 sezonesh, ne jemi këtu besnik për ju çdo të shtunë për të prezantuar disa prej veprave më të zgjedhura të artistëve tan, historik dhe atyre bashkohor. Sigurisht për të ngjallur të gjithë tek të gjithë ju pasionin e të bërit tuaja disa prej veprave po ashtu më të zgjedhura. Dhe pa tjetër për të folur për artin, për të folur për pikturën, për të folur për skulpturën, për të folur për instalacionin, fotografin, artin, pa morë pra në tërësi. Sigurisht që edhe për mua është kënaqësi që t'ju mirëpres edhe për këtë episod të 83 dhe sigurisht që ajo që kam mund shihni është që unë ndodhem vetëm në këtë studio kaq të bukur, në këtë studio të zbukuruar, duhet të thënë, jo vetëm nga gjithçka që ne kemi përzgjedhur për të qenë pjesë e galerisë sonë për muret e kësaj galerie studioje, por gjithashtu edhe në këto dy vepra që ne kemi përzgjedhur për t'i prezantuar gjatë pjesës së parë. Në fakt do të flasim mohollësisht së bashku me të ftuarit që unë do të kem në këtë program të gjatë. Do të kemi plot 5 vepra, do të kemi shumë të ftuar, do të kemi performanca e tjerë, por si fillim dua që t'ju uroj mirëseardhjen me një serë që kam përgatitur me shumë dashuri, sepse do të flasim për një ndër librat e mi të preferuar, siç është Harry Potter. Një botim i rall ka dalë në Ankan. Bëhet fjalë për një botim i cili në fakt kishte më shumë se një dekadë që qëndronte në një papafingo, në një shtëpi. Dhe bëhet fjalë për një version të lidhur me lëkurë të nshkruar nga autorja Rowling dhe u prodhua në 15 vjetorin e Harry Potterit dhe gurit filozofal. Ankandi i 16 vjetorit mendohej dhe kishte rezultatin deri në 10.000 pound për këtë kopje të vetme që autor posëduesja në fakt mendoi që ky do të ishte momenti i duhur që ajo ta nxirrte në shitje sepse tani si të themi ishte pjekur e gjithë vlera optimale që mund t'i merrte këtij botimi të rrallë. Ndjekemi sërtin dhe rikthehemi pas pak në studio për t'ju prezantuar veprat për sot, për të folur si gjithmonë rreth artit, rreth të bukurës. Një botim i rrallë i librit të parë të Harry Potterit, i cili nuk u publikua kur, do të dalë në Ankant pasi është mbajtur në një papafingo për një dekadë. Një nga vetëm 15 kopjet, versioni lidhur me lëkurën nënshkruar nga autorja Rowling, u prodhua për të shënuar 15 vjetorin e Harry Potterit dhe gurit filozofal. Ankandi i 16 vjetorit kishte një çmim të vlerësuar deri në 10.000 pound. Zonja Esselmont, pronarja e librit, ishte 16 vjeç kur mori pjesë në konkursin e vitit 2012, të drejtuar nga botuesi i librave Bloomsbury, i cili u kërkoi fansave të përshkruanin me jo më shumë se 50 fjalë pse ata i donin kaq shumë seritë e Harry Potterit. Letrat mund të dërgoheshin vetëm nëpërmjet kutive postare të projektuara posaçërisht në librarit dhe bibliotekat pjesëmarrëse. Dhe fituesi përgjithshëm do të merrte një nga librat dhe një fest familjare në botën magjike të Harry Potter në Parkun Universal në Florida. Nën kampionja, zonja Esselmont tha se ajo u bë një fan se Harry Potterit në moshën 5 vjeçare, kur pa një nga filmat për herë të parë. Ajo shtoi se kishte mbajtur librin të mbështjellë në një papafingo për vite me radhë, por kishte vendosur të ndahej me të pasi parat do të ishin të dobishme tani. Eksperti i librit, Jim Spencer, tha: "Libri më i rrallë dhe më i vlefshëm i Potterit që posedohet. Kam gjetur 18 prej tyre deri më tani dhe çmimi më i lartë i çekiçit të arritur deri më sot është 69.000 pound. Por ky zbulim i ri është veçanërisht i rrallë." Jemi rikthyer të dashur miq dhe në fakt në këtë episod un kam kënaqësinë që si rallë herë ta filloj programin me një skulptor. Zakonisht ne kemi filluar me piktura historike me autor të cilët nuk janë më, me autor të cilët tashmë i përkasin historisë sonë të artit pamor dhe kemi filluar patjetër me disa prej peshave të rënda të artit shqiptar, ashtu sikur se mua më pëlqen shpesh ta përdor këtë term. Po kësaj herë ne kemi përzgjedhur që të kemi diçka ndryshe, të jemi pak më shumë bashkohor, të prezantojmë mbase një vepër arti që për mendimin tim do
do ishte adapt, sidomos për ambientet tuaj të jashtme. Ma do mundja që shumë prej publiku që po në ndjekin tani, mund ketë një shtëpi më borë, mund ketë dëshirë që në borin e tyre të ketë vepra arti, dhe pikërisht unë mendova për ta, kur mendova për veprën e parë që do më duhet të sillja në program. Nga një artist, po ashtu, i cili gjithmonë më tepër është i angazhuar në artin apsira publike, nga një artist i cili po ashtu ka qenë fitues i dy apo tre projekteve të projektit Art në Apsira Publike, ku do të zbukuroj disa prej lokacioneve më interesante nga aksi Veriu deri në jugun e Shqipërisë. Kështu që unë kam kënaqësinë që të prezantoj në fakt një artist si Ergys Krysiko, një artist që po ashtu ka qenë pjesë e skenës së artit pamor me disa ekspozita, së fundmi me një përbindësh mitik, jo vetëm në Muzeun Arkeologjik të Durrësit, por edhe pranë galerisë Kot. Por, për para se t'ju prezantoj veprën e Ergys Krysikos, unë ftoj në studio Genti Gjikollën, tëftuarin e parë për sot. Mirë se erdhe, Genti. Shëndetje e tonë. Atere, besoj tashmë panorama është e qartë, ju mund të shikoni që në podin e studio sonë që ndronë kjo kali i Trojës. Vepra e Ergys Krysikos, punim një inox me përmasa 130-30 cm, një vepër kjo e vitit 2019 që ne prezentojmë me çmimin fillestar 2000 euro. E thashë që kjo artist është shumë i njohur pra në skenën ndërkombëtare, mbartë në vetë disa ekspozita, por gjithashtu edhe disa projekte për të zbukuruar sheshet dhe apsirat tonat përbashkë këta. Genti, urojmë që kjo kalë Troje të nasjën barësi, me gjithë se nga emri në fakt duket si kur shoqërohet me një të tilë histori që besoj njohim të gjithë. Kam kënaqësi që t'jem për prapë këtu, është një emision shumë i mirë, dhe nuk kemi vetëm Ergysin, po kemi edhe disa artistë të tjerë, për të cilët do t'i prezentojmë pjesës së dytë, do t'i kemi mundësi që t'i prezentojmë edhe më vonë. Unë Ergysin e njohë personalisht për shumë vite, është natyrisht është një artist i cili vjen nga një familje tipike artistesh. Baba i ti është artist, është autori shumë i njohër, Kristo Krysiko, motra e ti po ështu, ka një mardhënje shumë të madhe, gjithë familja nëna ti po ështu, e gjithë familja jeton dhe punon në artë. Duhet theksuar se formimi Krysikos është disi klasik, përshka këdhe të influences madhe që ka luajtur Greqia, në cilën a i ka jetuar për shumë vite është bashkë me familjen e ti në Athinë, dhe natyrisht... Ka përshypen babaj vetë... Vazhdon të jetoj akoma bashkë me nënën e ti, po, vazhdon të jetoj akoma, ti e kështu që është e pashmangshme që në një vënd në cili ka produar ka shumë kulturë, dhe sidomos figurën e Ekuestrit, Kalit, që është një figurë e jashtëzakonshme në historinë e artit, të mos kishte lëngjurëm në veprën e ti. Natyrisht, unë nuk do të mendoja se kjo është një kalë Troje, kjo është një kokë kali, realisht. Oke, një kokë kali. Kjo është një kokë kali, kështu që vetëm të themi, kjo është një interpretiv modern, postmodern, në përmjet inoxit, të salduar, pjesë më pjesë. Kjo është një vepër unike, nuk është diçka e cila mund prodhohet në fabrikë, kjo është prodhuar në një studio artisti. E gjitha e bërë me dorë. Absolutisht, e kam ndjekur dhe procesin e bërjes e kësaj vepre. Po, dhe natyrisht që duhet jetë merë shumë kohë, sepse natyrisht ti duhet me ndoshë shdo loj flete të prerë. Kjo është një, si një loj puzzle-i, ku shtrihen fletat e prera në tokë, dhe pas taj ti fillon edhe gradualisht kryon atë loj imazhi, që shprekja jote, është dora jote, është gjithka jote që i e pëtu. Unë kam pasur një muhabet njëherë me një biset me Ergysin për tjera, sepse kam qenë edhe pjese, si tu është ndjekjes të krimtarisë ti në skulpturë, natyrisht e i ka ardhur me skulpturat të mëdha, publike, instalacionet, në që fëse nuk harrojmë në marsë, a kishte një ekspozit në Kryeministri, në kodë, ku kuajt po ashtu... Jo, po jo, përveç se përbindë që ti cili ishte brënda në salë, ne kishim kuajt të cilit rinin në shkallët e kodit, të cilit ishin një figurë që natyrisht duhet parë në një loj vazhdimësie të veprës ti, si një loj artisti i cili me figuracionin dhe realizmin e përshkrimit, po në kondita postmoderne, meret gjatë. Këtu nuk është se kemi një kalë, kur e pyeta, asë një kokë kali, po kemi një loj interpretimit të narcizit, që është vetë një figurë i cila shikon vetë në ujë, është ajo figurë e famshme reflektimi, i cili po mendohet nëse është po aq i bukur, apo është reflektimi më i bukur se sa është ai vetë vetja. Kështu që ai, për shkak se figura e kalit është bërë me mijëra vjetë, me shekuj me radhë, natyrisht që kupton tek verisimilituda, tek domethënë të bërës kokët kalit e kanë bërë klasikët në një mënyrë që është zakonshme, kështu që edhe arti bashkohor modern edhe postmodern kërkon interpretime të reja që ai e ka dhënë, duke e quajtur
Narcizi në kokë kali është një vepër vërtet unike dhe me përmasa goxha të mira. Natyrisht është e fortë, është e qëndrueshme, qëndron në një pod, besoj se ky është pak më i lartë, por natyrisht që duket shumë mirë atje në televizion, ku të gjitha elementet, si nofulla, si koka, që e pastaj kthehet në një lloj bishti komete, natyrisht është një kali i cili del në një pellë ujë, shikon vetveten dhe reflekton se ç'është. Atëherë, thash që këtë vepër arti ju mund ta mbani shumë mirë në eksterierin tuaj dhe e sigurt që do të qëndroj në pot njëjtën formë, edhe nëse shiu, edhe nëse kushtet atmosferike mbi të apo jo Genti. Po patjetër, ky është inox, është çelik, po natyrisht që materiali është shumë i qëndrueshëm. Patjetër, është po problemi është që vetë ergysi, mënyra se si e konceptuan dhe natyrisht skulptura të cilat krijohen për sidomos për outdoor, për të qenë jashtë ambienteve, janë të tilla të cilat elementin kohë e kanë si pjesë të ndërtimit të vetë veprës. Do të thotë që nëse ndërtojmë diçka në hekur dhe e lëmë jashtë, vetë artisti kërkon që të lihet jashtë që të marrë atë patinën e kohës së kalimit. Për shembull, bronzi krijon atë jeshilen e bukur, atë lloj bluje të lehtë, e cila pra, me kalimin e kohës tregon kohën. Po, koha e zbukuron veprën. Po, koha e zbukuron veprën. Kjo mund të rri shumë mirë edhe brenda në interier. Patjetër. Patjetër që është e tillë dhe natyrisht edhe për masa do të kërkojë një mur pak më të bardhë dhe ndoshta duhet ulej pak më pak, po natyrisht ka një lloj finese në trajtimin e vërtet të kokës këtu dhe pastaj në kthimin kështu simbolik të flagëve të jelet e kalit ose ai kapistalli ose gjithçka tjetër që fluturon në një kal i cili vlapon. Si një Pegasus, yes. Si një kal magjik, si një ndër kafshët më besnike të njerëzit, si një ndër kafshët më të dashura, si një ndër simbolet më të dashura që ka shoqëruar njerëzimin, ne mbaj mend kemi nxjerr një bocet zefshoshit kalorsiakët e Skënderbeut dhe klienti që e ka bler atë vepër, e ka bler vetëm sepse kishte një adhurim shumë të madh për kuajt. Uroj që gjithë ata që e gjejnë veten tek kjo simbolik kaq e veçantë si kali, një vepër të tillë mos ta lënë sepse është me të vërtetë një okazion dhe ekskluzivisht i sjell për programin ton nga artisti Ergys Krysiko. Një tjetër vepër të ngjashme që ai ka një binom mos gaboj të dy kuajve të dy kokave të ndryshme. Natyrisht është marrë gjatë me ekuestrin, është marrë me kokën e kalit. Artisti një vepër tjetër, artisti ka shitur në fakt para dy javësh në një ankan bamirësi ku un kam qenë vetë prezente. Kjo është vepra tjetër, kështu që besoj që çdo kush ka mundësinë ekskluzive për ta patur. Ndërkohë Genti dua të kalojmë edhe tek një vepër tjetër shumë interesante që ne kemi zgjedhur ti prezantojmë kështu së bashku të dyja. Bëhet fjalë për një autor në fakt që e sjellim për herë të parë në program, si Cristo Dimo nëpërmjet veprës Ready, gati. Po. Duhet të thënë akrilik në kanavac me përmasat 165 dhe 115 cm, një vepër kjo vitit 2020 që ne propozojmë po me çmimi fillestar 2000 euro. Sa i përket autorit, ai ka lindur në Durrës, ka marrë pjesë në ekspozitat e nëntorit, kujtojmë që ekspozita e nëntorit vazhdon e këtij edicioni të jetë ende e hapur pranë galerisë FAP. Njëkohësisht në vitin 91 ai largohet nga Shqipëria, vendoset në Itali, aty merr një sër leksionesh dhe formëson artin e tij unik. Punët e tij ekskluzivisht ndodhen në një koleksion privat në Rom. Ka marrë pjesë në ekspozita individuale gjithandej, por edhe në ekspozitën Onufri në vitin 2001 ka qenë edhe pjesëtar i disa prej fondacioneve të ndryshme, i galerisë Hamblin and Hamblin po ashtu si dhe grupit artistëve Kiru Group në Irlandë. Ja ku është kjo vepër, mjaftësisht e dukshme, me shumë kolor, me këtë formë disi të veçantë, me këtë stilizim që artisti ka bërë kësaj të lajoje, në përmjet pra pikturës Ready, gati. Çdo të thotë kjo, Genti, për çfarë është gati kjo qënje, duhet të thënë, që artisti e ka konceptuar në këtë loj mënyre? Për mu ka qenë një kënaqësi e veçantë të njohë punën e Kristos, i kam shkuar në studio, e kam parë, kisha dëgjuar për të, po ai duke mos qenë shumë aktiv brenda skenës shqiptare, natyrisht ka pothuajse ekskluzivisht punë të cilat i shiten në një treg evropian, dhe sidomos në pjesën e veriut të Evropës. Edhe vetë piktura e tij është ndërtuar në të tillë mënyrë që i flet më tepër një lloj analize ekzistenciale të qenies sot, për mënyrën se si është konceptuar ajo. Cristo ka, natyrisht, si që thatë dhe vetë juve, kam idenë se ashtu si edhe kjo piktur, Cristo ka dy periudat të ndara si me thikë,
siç kemi qiellin dhe tokën, ashtu ai ka. Siç kemi blun me këtë të kuqe në oranxh. Patjetër, besoj se domethënë piktura e tij ka qenë komplet tjetër gjë përpara se të shkonte në Itali, ku edhe vetë e përcakton që ndan me thik që formimi i tij dhe gjithë eksperjenca që mori në Itali, në një moshë tashmë edhe të pjekur, 30-32 vjeçare, nuk e di se sa i binte. Natyrisht e formoi në një komplet tjetër kah dhe i dha atij hapësirë dhe shtigje të eksploronte të gjitha ato të cilat nuk mund t'i thoshte dot brenda atij sistemi të realizmit socialist. Kështu që duke qenë se u mor me një si thua, me një lloj riformatimi të vetvetes, sipas një kënd vështrimi që ishte si neoekspresionizmi i asaj kohe apo postmodernizmi që ishte në vrullin e tij dhe mendimin e këtij profesori që sapo that në Rom, ai natyrisht filloi të formulonte në kokë se çfarë ishte esenciale dhe po që se do të shikojmë, është shumë e rëndësishme për të parë që piktura e tij nuk merret me çështjet të ilustrimit, nuk merret me çështjet si thua, se sa mirë e bëjmë ose se më shpërthim ngjyrash, më thet tash. Ai e mban të gjithë fondin, po të shikojmë edhe unë kam parë jashtëzakonisht shumë punë, edhe po ta shikojmë edhe po ta kontrollojmë online, do të shikojmë që figura e tij, si thua, stili i tij është një lloj kërkimi në vetminë njerëzore, kërkimi si thua, po, ne nuk shikojmë të njerëj, po ky shikon nga ne dhe ne shikojmë vetveten. Ai mënyrën se si e ndërton në një formë naive, si gjithë thonin që nga Picasso dhe Braco e të tjerë, ai pikturon pak si fëmijë, po është një arritje jashtëzakonshme që të arrish të pikturosh si fëmijë, sepse duhet ta kuptosh dhe ta pranosh si simbolik që pikturimi si fëmijë është reduktimi i realitetit në gjërat më esenciale, më të rëndësishme që njeriu ka, ka shpirtin e tij. Dhe në këtë moment ai të shikon me sytë të shpirtit. Për të sfondi, është ai sfondi, është ajo zhurma e përditshme që i arrin të blokoj dhe t'i bëj dalje dhe të fokusohet të këvetja. Të shti redi këtu, është gati, mund të duket edhe si një figurë e cila është gati të hidhet në sulm, atë shikoj të kthej syt nga vetvetja, apo të ndroj për diçka tjetër, apo gati shkoj një restorant, apo gati për një miting, apo gati për diku tjetër. Redi është një titull shumë i bukur dhe shumë i gjetur, i një qenie e cila ndërtohet në një mënyrë copa copa, po t'i vën një rej, ka kështu si arna arna, më kupton, është ajo pjesa e përdiqme, orë pas ore, gjithë shka ajo që në ndërton realitetin ton të brëndshëm. Dhe për balti realitetit, tok, ajer... Duhet jemi gati. Duhet jemi gati. Të kemi antenat ngritur për balti realiteti. Është shumë mirë, konceptuale, do të quaja, estilizuar. Natyrisht, ka një lojë angoshe, ka një lojë angthi, është si puna, do më thënë, a ishtë ajer linja, e dim, këm kujton, më kujton munkur, me atë britmën e vetë. Më kujton, po kjo e ka më të kondensuar. Është dhe një artist shumë shumë i mirë. Mesazhin, po. Austriak, Walter Pinchler, në qofse nuk ka bërë, edhe i jërë zakoni shumë shumë i mirë, i cili po ashtu i ka të reduktuara në formate gati eksistenciale të pashqetësuara nga realiteti, po me sytë nga vetja. Fantastike, në fakt unë mendoj që kjo piktur... është piktur totalisht e nordikut e Europës. Në thëret që t'jemi gati shpesh të thrasim edhe fëmirin ton, një ndër momentet më të bukur ati jetës edhe një ndër momentet që do të nashënjoj gjithmon edhe gjatë momentit që ne do t'jemi të rritur, edhe pse jo do të kryejmë ciklin e jetës son, do këthejmë gjithmon aty për të pasur kujtimet më të bukur edhe për që nga ati për të shiuar këto momente.
Ishit fantastik, ishit shumë të mirë. Ju lutem pozicionohemi pak më para. Mirë se erdhët në program. Mas bukuruat studion me këtë interpretim. Atëherë ma specifikoni çfarë i servirët sot publikut Artkant. Në fakt ishte një vals nga Johann Strauss, duke qenë sepse jemi edhe në prag festash dhe neve kemi përgatitur edhe një projekt shumë të bukur për të gjithë publikun në datat 23, 24, 25 dhjetor. Perfekt, për Krishtlindje do ju ndjekim me se zbën, ju premtojmë. Po, është vërtet është një mbrëmje gala, është një mbrëmje që do të vinë ndryshe sepse do të ketë një program shumë të ngjeshur, do të ketë një program që do të përmbaj musical tablon e parë, do të përmbaj një krijim të ri koreografik që është Equinox, një krijim kontemporan. Do të luajmë. Do të shohim mbulim edhe disa prej planeve, po? Po, është e vërtet, do të kemi pjesët e kryeveprave botërore klasike, siç është liçeni i mjelmave, arthyesi që normalisht gjithmonë është ajo që ndez ato Krishtlindjet, flokët e borës. Do të jetë një vërtet një program me një dinamik shumë të madhe. Do të kemi të ftuar Ardita Menin, e cila është soprano, tenorin Denis Skura dhe pianisten Ardita Bufaj. Ardita Bufaj. Angelo, si po shkon gjithçka? Përgatitjet, je emocionuar para premierës? Jam shumë emocionuar, jemi shumë afër dhe nuk ka më bukur se të prezantosh një mbrëmje gala artistike madhështore në një skenë kaq madhështore, plot me vepra arti. Ku vërtet është një mision shumë i veçantë dhe unë ndjek vazhdimisht sepse është i vetmi në llojin e tij dhe më vjen shumë mirë dhe të përgëzoj që ka një mision që vërtet i përkushtohet artit, kulturës dhe promovohet vazhdimisht. Je fantastik. Domethënë me kaq fjalë të mira u shtua dhe ngjyra e kuqe këtu përveç këtyre të tjera. Faleminderit shumë Angelo. Adela e dashur, ti sfumi e bërë dhe nën, besoj ky është rikthimi yt i parë në skenën e teatrit apo jo? Në fakt unë kam nisur me kalendarin artistik që në shtator të këtij vitit, por ky është një rikthim dinjitoz i Adelës ndryshe në shumë dimensione. Dhe pa diskutim që për mua është një emocion shumë i veçantë ky produksion, sepse është përgatitur, ka një punë intensive. Duhet falenderojmë të gjithë mbështetësit që na kanë mbështetur për të realizuar këtë event. Duhet falenderojmë të gjithë stafin, sepse është një staf jashtëzakonshëm. Janë studentët të shkollës baletit, është trupa e baletit, janë disa elemente cirku, domethënë do të jetë vërtet një show i vërtet për fund vit. Dhe Adela 150 artistë që në gjithën. Perfekt. Tre net, radha si në natë gala. Ma do mëndja shumë e vështirë, gjithë përgatitjet, e di që do të të nëzirë, është një produksion me 150 artistë, po e di që do t'ja dilë një shumë mirë. Është vërtet një sfit, por ndërkohë dhe një kënajsi, edhe duke pasur kënajsin shumë të madhe, duke e dashur aj shumë atë profesionin ton dhe artin ton, besoj se të gjithë gjithë do dali me sukses, ne gja kemi pothuaj se përfunduar 99% të punës, por gjithmonë puna gjenë atë gjyra si mund përmirsohet akoma më shumë dhe deri ditën e fundit jemi me angazhime. Durojmë shumë suksese Adela dhe Angelo Muçollari, motër e vllajë, një çift fantastik baleti, prindrit tuaj duhet jenë krenar, jeni me të vërtet shumë të mirë dhe unë juroj vërtet shumë suksese. Shumë faleminderit, ishte kënaqësi të ndanim edhe këtë performancë në studion tënd, ku arti me artin bëhen bashkë. Patjetër, edhe për mua ishte një kënaqësi veçantë, vërtet na i përcollët me shumë vërtetësi të gjitha emocionet tuaja. Ju ftoj pashtu të ndjekim një etyd, të dashur miq, do të shkojmë tek etydi tradit në programin tonë, kësaj herë do të ndjekim një ekspozit me autor Fate Velaj. Është gjithçka e lidhur me fotografin, amerikanët e ti, si ka para i amerikanët me objektivin e ti në plot 4 apo 5 vizita aty. E ndjekim të etyd dhe rikthehemi pas pak. Falenderoj edhe njerë, Angelon dhe Adelën, falenderit. Thank you.
ishin Amerikanët e Fate Velajt, një ekspozit që qëndron në kod, zonja dhe zotri, në fakt, po, e kemi Fatën, Fate Velajt do të kemi në një komunikim të drejt për drejt tani nga Vjena, nga Austria, a i është larguar ditën e njëte. Përshëndetje, përshëndetje Fate. Përshëndetje juve. Më vjen mirë që të kam në studio, në fakt, unë isha edhe në ekspozitën tënde, ndoqa me shumë kënaqësi, përgatita dhe një material për rubrikën e kulturës në lajme dhe kisha kënaqësinë që këtë ty të bukur t'ja serviri edhe publikut t'Artkant. Atëherë, sa vizita ke bërë në Amerikë, si lindi kjo ide, nga u influencove për të sjellë Amerikanët kështu në mënyrën tënde? Vizita në Amerikë normalisht nuk kam bërë tre, të cilat kanë qënë jo të shkurtra, të dytë parat kanë qënë të shkurtra, dhe si gjithmonë aparatin fotografikon e mbaj me vete, kështu që nga smimin e parë kanë qënë një grumbull fotografish, thjesht kureshtare, se sa dokumentuese si që ishte qëllimi i pashtishëm, por në udhëtimin e dytë ka qënë në vitin 2014, që ishte pak më i gjatë, dhe unë isha në shtetin e Ohio's, ku në Cleveland fillova të nisja disa fotografi për, me një qëllim para prakë, për të nisur një rrugtim fotografik. Dhe kur mendova se ky studimit tim dokumentare sa Amerikës duhet filloj, kisha marrë një nismë, një indicje, një nga cmim, nga fotografët e mëdhenj Amerikanë dhe sidomos nga albumi fotografik i Robert Frank me titull Amerikanët. Ai në vitet në mesin e viteve 50 ka bërë një udhëtim drejt Amerikës dhe kështu bëri një album fotografik që cilën e quajti Amerikanët, po që shërbeu si nisma ose si më revolucioni i fotografisë moderne. Dhe pikërisht nga Robert Frank janë shumë artistë mëdhenj botëror, të cilët janë frymëzuar, thjesht i madhi Joel Merovitz, i cili ka qenë është edhe se themelusi i street fotografi, ndryshoi jeta pas një takimi me Robert Frank, Ani Leibovitz gjithashtu, Martin Parr gjithashtu, apo dhe të tjerë. Kështu që ky album fotografik, kjo nisje e fotografike e amerikanëve shërbeu për tekun për të rimenduar një udhëtim drejt Amerikës me qëllimin e caktuar të vërtetoja ato që kishte parë ai dhe për të parë nëse nga fotografia Robert Frankët e vitit 1955-57 dhe këtyre që shko vitit që shkova unë, ka pas një ndryshim në mënyrën e jetesës apo dhe të përditshme së Amerikanëve. Në fakt, burere shumë ndryshime apo Amerikanët janë të njëjta, vendet janë po ato, mënyra jetesës është po ajo. Këta Amerikanë që ti ke fotografuar, përgjithsisht ne i marrim mesazhet nga jeta e thjeshtë, pra ti ke shkuar në metro, nëpër qytete dhe me ç kuptojmë, ata nuk e dinin që ishin duke u fotografuar. Jam e drejtë në këtë? Je shumë e saktë dhe nuk është se njerëzit ndryshojnë ndoshta po të kuptimi, ndoshta mendimi, ndoshta mjetet e teknologjisë, por mënyra e jetuarit është gati e njëjtë, filozofia e jetuarit gati e njëjtë. Unë nuk kërkova të fotografoja amerikanët me ububu ose me ata me të ciklit showbizit, por thjesht amerikanët e përditshme, aty kërkoja të gjeja se si kishin me nënfiluar mënyra këtyre të ndryshonte, por ishin gati të njëjtë, ishin mënyra tjetër se këndvështrimi tim ishte i ndryshëm nga i Robert Frank dhe këtu qëndron edhe ajo që unë e quaj autenticitetin tim si që quaj shdo fotograf autenticitetin e tia. Unë shkova në për metro ku ata kaloj një kod gjatë, dhe të kemë parasysh se metrot e New Yorkut, metrot e New Amerikës nuk janë si metrot e Vienës, nuk janë si metrot e Parisit. Qofse këtej janë lukë, Sandeja paka shumë ka problematikat më dhanë metro. Një dyndje, një qytet 10 milion banor, njerës që rinë në mënyrë të shpenguar dhe kjo është edhe bukra tyre, sepse ata nuk e njojnë njëri tjetë, janë komësi të ndryshme dhe nuk e vëmë përshtypje nëse dikush. Po kështu është krijuar Amerika. Ky është konceptin mbi cilën është krijuar Amerika dhe identiteti amerikan. Po, ne sado që unë e thashë edhe në apje, të ekspozitë,
ditës në kod, ne që të gjithë jemi Amerikan. Jemi Amerikan sepse jemi rritur me këngët e tyre, jemi rritur me filmat e tyre, jemi rritur me literaturën e tyre. Gati, prandaj dhe se kemi me problem kur shkojmë në Amerikë për të komportuar, për të hyrë në jetën e tyre të përditshme, se gati i njohim personazhet e filmave, njohim personazhet e librave, të romanëve, apo dhe këngëtarët, tekstet e tyre. Kështu që është thjesht vetëm mësojmë emrat e rrugës apo emrin e pronarit dhe vazhdojmë hyjmë në jetë qetësisht pa ndonjë shqetësim të madh. Pak a shumë e morën vesh konceptin tënd dhe besoj dhe publiku e kuptoi, e përthithi mesazhin e kësaj ekspozite, po për ta përmbyllur, planet e tua në politikë, cilat janë? Kemi dëgjuar disa zëra së fundmi. Janë të vërteta apo jo? Planet e mia janë më shumë në art, sepse arti është ajo që do të ngelet nga unë, që do mbaj emrin fat për të rjedhën. Unë kam punuar, jam në politikë, qoftë në Shqipëri, qoftë edhe në për Europë, për arsye se ju e dini që unë ndaj jetën midis Vjenës, Vlorës, kështu që planet e mia janë gjithmonë të aty ku mund do të kërkohem. Është të menduar një kandidim i yt i mundshëm pikërisht si kryetar bashki i Vlorës si kandidatura e Partisë Socialiste? Nuk e di ku e keni dëgjuar ju, por në këtë rast dua të them që nëse vjen, duhet të bëj një bisedë me atë që e kam menduar. Perfekt. Gjithsesi deri atëherë shijojmë artin tënd. Fate Velaj, të falenderoj shumë për këtë lidhje drejt për drejt nga Vjena. Të uroj shumë suksese. Faleminderit, gëzuar festa dhe kaloni sa më bukur. Gëzuar edhe për ju, gëzuar. Mirë, të dashur miq që jemi në studio, un kam kënaqësinë të prezantoj një të ftuar të ri që na është bashkuar, Fatmir Juka. Është drejtori i galerisë së Shkodrës, njëkohësisht artist pamors, bashkë me Gentin, është rikthyer sërish Genti Gjikola. Do të qëndrojmë me Fatmirin pak më vonë, sepse kemi dy vepra në fakt për të sjellë nga ky artist. Shumë të veçanta i kemi lënë në fund, të mbështirëm për në fund do ta quaja unë edhe për t'ju respektuar, por si fillim së bashku me Gentin do të flasim për një vepër nga Denis Golgota. On diet, në diet 2 AM, pra ora 2 e mëngjesit, kështu quhet vepra që ne kemi përzgjedhur për ju. Vaj dhe akrilik në kanavac me përmasa 50 dhe 50 cm, një vepër kjo viti 2021 e propozuar me çmimin fillestar 900 euro. Shumë interesante koncepti i kësaj vajze në diet që duket se s'ka duruar dot më, por në orën 2 të mëngjesit hap frigoriferin. E sjell kaq bukur, pothuajse në këtë mjegull naj të mendimeve të saj, për herë të parë i prezantuar për ju të dashur miq një artist si Denis Golgota. Ja ku jemi në portretin e sfumuar të kësaj vajze, përqendruar pikërisht tek frigoriferi i saj. Në fakt unë jam e parimit që frigoriferi duhet të jetë gjithmonë bosh, nuk e di si e ka kjo. Kjo vajzë ka që bukur, por edhe e menduar që është në dietë në orën 2 të mëngjesit. Genti. Skena është tipike, po të kishte qenë edhe në një nga ato fotografitë e Fate Velaj që sapo pam, do të kishte qenë. Është, domethënë, të gjithë jetojmë në Amerikë, është dhe një këngë shumë e bukur e Rammstein, është një grup shumë i famshëm gjerman i metali, edhe ata thonë të gjithë këtë We are living in America. Kështu që edhe Denis Golgota këtu në Tiranë, edhe ai po kap skenat të cilat i preku dhe Fate Velaj, të cilat janë të... Do më tonë, globalizmi e ka bërë botën gjithkund një lojë. Kështu që natyrisht njerëzit kanë po të njëtat probleme, dieta duhet parë, ora 2 mjesit... Trupi duhet mbajtur. Trupi duhet mbajtur. Denisi është një piktor shumë interesant, shumë i mirë, shumë i talentuar, është produkti i Akademisë Shqiptare të Arteve dhe i Liceut Artistik, i gjithë formimit klasik të shkollës tonë pikturës. Thënë të drejtën, e gjithë tabloja është ajo kuadri intim që mund të mbahet, edhe ndoshta mund tjetë edhe një loj kështu nga ato paralajmrime, the warning sign. Dikush që do të ablej, do të kujtoj gjithmonë vetën që në orën 2 të mëngjesit të ndodhë kjo punë. Para frigoriferit. Edhe drita është ajo e 2 të mëngjesit, është një dritë neoni, ajo e rësirës që të rëthonë gjithkund. Pas taj kur hapa të dritën e frigoriferit, ku duke gjithë ajo parajsa që të përretë është taj tuneli, ato ushqimet. Dhe prandaj edhe kjo nuk ka sy, nuk ka fare sy, do me të nuk i shikën më sy. Në moment kur je në uri e sipër, në një moment kur je në dietë e sipër, gjithë qëllimi është se si të rezistosh. Dhe duhet mbyllësh syt për para të mirave të një botë tjetër që gjatë gjithë kohës të thotë më blikë, më merë, më ha, më shijo, më konsumo. Kjo është një pikturë fantastike, realisht e vlerësoj jashtë zakonisht shumë dorën e ti, e ka me gjeste, e ka gjesturale të gjithët, edhe më kujton shumë mirë punën e Erik Fischel, është një Amerikan shumë i mirë i neo-ekspresionizmit i viteve 80, në qoftë se do ta keni parasysh,
aty e shikojnë në të njëjtën gamë, në të njëjtin tonalitet, në të njëjtën ngjyrë dhe të njëjtin ekspresivitet. Kjo është Shqipëria e sotme ndryshe nga ca Shqipëri të tjera. Shumë e bukur. Fatmir, kishe ndonjë mendim në lidhje me këtë pikturë? Jo. Pikëpara ju përshëndes, në faleminderit. Mirë se erdhe. Edhe një ndërhyrje shumë të shkurt, po urime për programin, është një standard që ka qenë nevoja që të ishte në skenë. Sa i takon, unë nuk kam që ishtoj shumë fjales që tha Genti, sepse u lidhë shumë bukur edhe me kontekstin Amerikan nga cilin po vinim dhe me thanë dhe po vazhdojnë minutat, është tipike e kësaj situate, jemi në një pragu në një, si tush një kulture e cila në rogë gjithve dhe në veshë gjithve me të njajtë ndritë. Fantastike. Frigoriferi është altari modern, bashkohorë. Totalisht. Parë cilit falështë. Osu të ndoni, nëse zdoni të ndoni. Osu parë cilit, natyrisht është dhe i prezent. Shumë konceptuale, me një metaforë shumë interesante të thekshme edhe të rekshme nga gjithë besoj, kjo vajzë në djetë në orën 2 të mëngjesit të ndodhur para frigoriferit, para kësaj drite që i sfumon të pare të fytyrës, sytë e saj, dhe që sigurisht kërkon edhe të situash të realizoj një ndër kënajsit e saj, si që është pa tjetër ushqimi. Por nuk është vetëm kënajsi, është edhe më kapë në të njëtë ngozë. Po e kalove limitin, po... Le temi dhe të ndihë. Mirë, shumë vepër e bukur, konceptuale, shumë interesante. Edhe natyrisht piktur shumë e mirë. Piktur shumë e mirë, ne çmimi shumë modes, ne ja këshillojmë të dashurmish, ndërkohë Genti mund të marrim edhe veprat e Fatmirit. Po, ashtu dhe Fatmirit të ndimoj me një tjetër loj. Piktur e shumë të mirë. Unë të dashurmish ju kujtoj edhe njerë numërën tonë të telefonit, e keni në të sept ekranit tuaj për të dhënë oferta tuaj, asaj përket pikërish veprave që ne kemi propozuar në këtë episod, por njëkosisht edhe veprave që kemi nëzjerë episodet të shkuara, sepse sigurisht që ne kemi fondin tonë, tashmë një fond të zeruar të veprave të programit tonë. Po ashtu të juftoj pranë studiove tonë në Top Channel për t'i parë nga afër një pjesë të mirë të veprave, na gjeni edhe në Instagramin tonë topchannel.artkant, ku sigurisht që janë të publikuar të gjitha veprat e që nga historiku i fillimit të programit tonë, tashmë prej 3 sezonesh, ku do të keni aty që prej veprave të fillimit së bashku me dhënat shoqërues, se pa tjetër, çmimet përkatëse edhe deri sot. Pra deri sot në këtë episod 83, ku ne kemi sjellë në këtë program plot 6 vepra, sepse jemi duke prezantuar edhe 2 të fundit. Nuk e di nëse i kemi gati, kam përshtypjen kjo majtas duhet jetë duhet të vendoset pak më drejt. Po, nuk e kemi do të nësim, dështi se jemi lajtë. Mirë, të dashur miq, motive nga Xhubleta janë këto 2 vepra nga Fatmir Juka, vaj në kanavac me përmasa 70 dhe 80 cm se cila, janë të vitit 2021 këto vepra që ne i propozojmë me çmimin fillestar 2000 euro të dyja. Pra shite bashkë në grup këto motive nga Xhubleta Shqiptare. Ndërkohë që unë ju kujtoj që Xhubletën, pra Xhubletën institucionin veshjen mbi 100 vjeçare të Krainës duke gjënë që ne kemi prezentuar në programin ton, e keni ende të disponueshme, mjafton që ta kontroloni në Instagramin ton ose mund vini ta shihni nga afër. Atëherë, qëndrojmë te Xhubleta. Fatmir, sigurisht unë e kuptoj nga i ke marrë motive të ti, sepse është shumë e dukshme, po le themi kush është historia e këtyre 2 veprave, metafora e tyre, çfarë qëndron pas asaj që ne shohim? Faktikisht historia që qëndron pas ty është historia e një momenti që unë, një impakti që unë kam pas për një kohë të gjatë dhe të befasishme me ose me mënyrën se si e kam pa trashëgimin materiale, në rastin konkret Xhubletën, vajtë nga eksperienca që unë kam pas me trashëgimin materiale kulturore. Dy gjana kanë qenë që mu me kanë godit, themi këshu dhe më kanë inspiru për mu marrë me këte. Një është kërkesa ose nevoja që unë të njihja një piktur me pigment shqiptar, kur themi këshme pigment shqiptar, kam pas mundësin me ba një gjirë në për Balkan dhe kam pa që se cila kultur kishte një semiotik të vetën, kishte një gjurëm të vetën, diku të rakursi, diku të njolla, një gramatik vizualet vetën. Një gramatik vizualet vetën, shumë e drejtë. Dhe në rastin konkret, kjo mu ba diri diku një loj shqetsim kërkim, që ose mund ta them me 2 fjalë, dhe e gjitha tek Xhubleta, për sasini informacionit që ka, për dijen që transmiton, për befasin që ka. Pse dhe përmendi në fjallin befasi, përmendi sepse është motivi 2 që më ka shtu më marrë me këtë element, është sfondi i zi, mbi cilin nërtohet
ose ne lexojmë dritën. Faktikisht, nëse do t'i referoheshim dy poleve kulturore që ka njerëzimi, të linjës dhe të perëndimit, perëndimi e fillon diku me një kërkesë për të shkëputur nga sfondje, ka skulpturën, arkitekturën, bazament, nërsa lindja ka deri diku të bardhën. Mu pastaj më befasoj pse ne kishim pikrisht zezë, dhe kjo është në gjithë kostumografinë shqiptare. Dhe të zezën unë e pashin, ne nuk e kemi kufi, nuk e kemi frikë, nuk e kemi problem, është një mundësi me të i kalu dhe me dëshmu eksistencën tonë. Dhe e fundit është që në qofë se ne flasim për një grup kulturor, që jeton për mu në kufirin mes malit dhe qjellit, mu më lindi pastaj e nevojshme që ta kuptoj këtë gjuhë, sepse arti është gjuhë. E vërtet. Dhe për me lexu këtë gjuhë, mu desh një kyç, përdori shpesh shprehjen e Leonardo da Vinci, i cili thotë, unë nuk mësoj me vizatu, po vizatoj për të mësu. Dhe është kjo më ndihmoi pastaj me zbërthy format, me zbërthy fabulen, për me dalë tek këto që shihni ju sot. Na kujtohet Leonardo da Vinci, një gjeni, sigurisht një njeri i cili nuk u lodh asnjëherë duke studiuar dhe duke u përpjekur të ishte më i mirë, dhe pikturën ai në vetvete kishte një farë studimi. Po gjubleta nga ana tjetër besoj që është një element që ti si artist ke shumë dëshirë të eksplorosh, ta shohësh në fakt se si endjet e saj përmbajnë aq shumë detaje, përmbajnë një punë aq mjeshtërore që ta përkthesh në të lajë, besoj duhet të jetë e vështirë apo jo? Nuk është e lehtë, gjithmonë e lehtë, është sepse kena të bëjmë një gjuhë e cila nuk ka shumë referenca me kohën e sotme, pra na e përdorim motivin krahasus për me dalë tek forma, duhet më futë edhe tek bota e asaj gruaje që e ka qëllënisë, dhe në momentin që unë shoh ato shenja që janë të qëndisën aty, me krijohet fuzioni, amalgama e një fabël e cila vjen nga praktikat e jetës. Në qoftë se do ta kisha të referu kësaj në këtë krah që titullohet Zagnat ose ka të bajnë me atë metodin e qilizimit të tokës, pra lidhet deri diku me një kulturët agrare, e hullive në tokë, po, shumë e sakt. Në momentin një kërë e shofin në distancë ajo të ngacmon për atë loj strukture që krijohet, dhe njerëzit e kanë jetu këtë eksperiencë. Duke jetu këtë eksperiencë, kanë marrë nga kjo dhe e kanë fetishizu, si tush e kanë pasionu me momente interesante dhe ja kanë vesh vetes si një mundësi mu identifiku me statusin ku janë, me vendin ku janë, dhe janë pikrisht këto elemente kuadratik që na kujtojnë atë që unë sa po përmenda më sipër, si që janë edhe tentativat me nërtu struktura në forma shpije. Dhe në të dyja, në të dy punë, kemi edhe elementin e syrit. Syria është një element, është qendra, është bota, është rrethi, vuajërisi, është forma perfekte. Është forma perfekte. Dhe është shumë e syrin që pret, e syrin që shet. Pa tjetër, pa tjetër. Edhe këtu ndërtohet, si që thotë Gendi me drejtë, ndërtohet edhe impakti, pas të nga i herë edhe mardhanja me veprën, sepse janë dialogohet. Impakt ytë, Gendi, mi qënë se po flisim për impaktën. Natyrisht që bleta dhe gjdo lëveshje është një loj simbolike e paraqitjes në publik. Një njeri, kur vishet një mënyrë caktuar, paraqitjet në publik, kur shkon për martë, në vishet ndryshe, për dasë ndryshe, për balo. Simbolik veshje, absolutisht. Dhe e gjithë simbolika... Status, simbolik... E gjithë simbolika e asaj jetë e shekullore, do më të para moderne është sintetizuar në të gjitha këto lloj motive. Mos harrojmë se këto nuk janë bërë nga njerëz të cilët po përpiqeshin të krijonin një art vetvete. Të gjitha motivet janë të trashëguara dhe të interpretuara nga njerëz të cilët përpiqeshin të ndërtonin një lloj simbolike. Dhe detyra e një artisti është për të marrë një lloj simbolike shumë fuqishme, ta rikthej në një pikturë kontemporane, siç e ka bërë Fatmiri me shumë sukses. Unë shoh gjurmë të Chagallit, shof gjurë të Matisit, shof Paul Klee me këto kuadratet, Mondrian pak, i shikoj të gjitha këto, më kupton të sintetizume, sepse duhet kuptojmë, abstrakcioni si lëvizje nuk është se u shpik, ka egzistu gjatë kohës, që në shpella. Thjesht njerëzit e risjellin momentet caktuara, sepse tek format gjometrike, ka një lloj kënaqësie gjometrike, universale, harmonike. Si fillim falenderoj shumë Fatmirin për prezencën. Në fakt kjo është hera e dytë që takojmë bashkë. Herën e parë unë kam ardhur në Galerinë e Shkodrës dhe kemi bërë një intervistë shumë bukur, pres lëndse një ndër intervistat dhe punët e mia më të bukura kushtuar piktorit Zef Kolombi, kështu që të falenderoj shumë. Falenderoj Gentin. Kemi edhe një copë xhublet të interpretuar në një mënyrë
idiosinkratike që do të thotë unike nëse merret kjo pikturë në shtëpi. Patjetër. Nëse nuk keni xhubletën si veshje, do keni xhubletën të përjetësuar në kanavat si pikturë nga artisti Fatmir Juka. Ndërkohë të dashur miq, ju falenderoj shumë që keni qenë prezant edhe për këtë episod të 83 të programit ton. Sigurisht që unë ju lë takimin e radhës po të shohim në ardhshme si gjithmonë në ekranin e Top Channel. Ju uroj fundjavë të këndshme. Faleminderit dhe miropafshim.